Stringi fjolla från Shërbime dhe Zgjidhje, profesionale për nevojat e klientëve tanë. Udhëhequr nga ekspertarin dhe me provoj profesionale e në veçantime për kushtimin për punë dhe shpirtin ndërmarrës, vazhdojmë punën me pastrimin në qytetin e Mitrovicës. Pastrimi Fjolla ofron shërbimet e cilësisë lartë dhe çmimet vëllitshme për xhepin e çdo konsumatori. Shërbimet që ofrojmë ne, pastrimin dhe mirëmbajtjen e objekteve të ndryshme, pastrimin e xhamave dhe dritareve, pastrimin e dyshemeve të ndryshme si qeramikës, laminatit, kockave të tjera, pastaj pastrimin e kauçave, pastrimin e tepijave ku transporti është falas, pastrimin e fasadeve dhe mureve dhe pastrimin e njollave të ndryshme. Mjafton një telefonat juaja dhe ne menjëherë ju ofrojmë zgjedhjen. Ndërmarrja shtëpisë Pastrimi Fjolla. Kontaktoni me njerë në telefonat 049-494-422, 049-826-429 dhe 045-661-745. Ndërmarrja shtëpisë Pastrimi Fjolla.